Numri I mësuesve të infektuar me COVID-19 në gjithë qarkun e Korçës vijon të rritet ndjeshëm, por sipas drejtorit të drejtorisë rajonale të arsimit parauniversitar në Korçë, Kristaq Grabocka, në asnjë institucion arsimor nuk ka patur në asnjë moment ndërprerje të procesit mësimor. Nëse rritja e rasteve të infektimeve me COVID-19 në vendin ton do të çojë si domosdoshmëri zhvillimin e procesit mësimor online, Grabocka shton se të gjitha institucionet arsimore janë të përgatitura. Në fillim të vitit shkollor, të gjithë institucionet arsimore janë të përgatitura për të gjithë llojet e skenarëve. Që do të thotë, neve sot në shumë institucione zhvillojmë mësimin normalisht 45 minuta ku ambienti e lejon. Në një përqindje të caktuar shkollave vazhdojmë me mësimin me turne dhe patjetër në rastet kur kjo sëmundje pabes do të përparonte, ne jemi gati tashmë që të mund t'i kthehemi edhe mësimit online. Do dini tashmë që është në funksion akademia.la, një platformë gjithëpërfshirëse. Ajo brenda saj do të ketë patjetër regjistrimin siç është bërë e mundur e të gjitha shkollave publike të Republikës së Shqipërisë. Brenda shkollës me një kod të caktuar janë regjistruar të gjithë mësuesit të asaj shkolle. Dhe vetë mësuesit në momentin që kanë marrë kodin e tyre të regjistrimit, kanë krijuar klasat virtuale, sipas klasave ku japin mësim. Grabocka tregon më tej se si është proceduar për sa I përket trajnimeve të stafit mësimor të gjitha institucioneve të arsimit parauniversitar për përdorimin e platformës akademi.al. Në fillim u trajnuan gjithmonë nga Ministria Qendra e Shërbimeve Arsimore dhe Agjencia e Sigurimit Cilësisë. Në arsimin para universitar, specialistët e zyrave, pra të gjithë specialistët e zyrave që mbulojnë këtë fushë me profilin e IT-së janë trajnuar dhe ka qenë detyrë e këtyre specialistëve për të trajnuar nga një mësues IT për çdo shkollë. Dhe pastaj, përgjegjësit e çdo shkolle të IT-së kanë bërë trajnimin brenda shkollës me mësuesit e tyre. Dhe këto faza të gjitha kanë kaluar dhe ne jemi tani në momentin kur mund të themi me bindje që të gjitha shkollat publike janë të regjistruara dhe jemi në përfundim të procesit, të ngritjes së klasave virtuale nga çdo mësues I kësaj shkolle. Mësuesit janë loguar, kanë marrë kodin e tyre. Me të marrë kodin e tyre çdo mësues ynqësisht në këtë platformë, akademia.al, dhe është detyrë e mësuesit të ndërtojë klasat e tij virtuale. Grabocka thot se më pas, nxënësit duke u loguar në platformën akademi.al, do të gjejnë aty shkollën dhe klasën e tyre, dhe duke futur kodin përkatës, do të mund të ndjekin mësimin online në lëndë të ndryshme. Sipas Grabockës, procesi I regjistrimit të të gjithë nxënësve në këtë platformë ende nuk ka përfunduar.